një anon e-mailat, një anon kodin, në Visual Studio, .net-i, ose tjera vengla. Një përkraje shumë e mirë ka orë për zero e shmëri, ose add-ons. Ta shumë shumë ma letë për shkak se built-in e ka Nathan, Managed Extensibility Framework. Edhe ka orë një përkraje për të druja, ose task lista. Kena një support për snippets, për surrounded, që kemi me for një ka një. Edhe kemi me for për të report cycle. Gjithashtu kemi me pas e qëfar për parimi ka në debugging. Sa na mujna me po debugging një SQL code. Do më thonë, kjo është tash studio e ri, është për hetë parë në të një qëtë pjesë që flitët për denalit, qëtë pjesë madjet e mbrojtësëve ka Microsofti. Tash do më thonë një përshemi që unë pojtë, nuk e këmë qëtë gjithë studio 2010, ju garantaj. Jëmë të urdhjim me një instancë të instalume të denalit, që të planim me koneksion të integrum. Paka shumë do me thonë kë Object Explorer, ose vendi i eksplorimit të objekteve nuk kanë ndryshuar dhe shumë, do me thonë i kemi data baza, në përjashtim të shtimit të objekteve të reja, cila kemi me i folë që pak më vonë. Do me thonë e njëta eksperiencë, cikur në Visual Studio 2010, edhe kjo është një mesaj i mirë dhe i Microsofti që është të shku të i unifiku vejla për zhvillus. Do me thonë në këtë mënyrë tash në arritet njëve produktiviteti si zhvillus, dhe në të njëjtën kohë nuk kemi nevojë me mësu edhe vejla të reja dhe mënyra të reja të zgjerimit e kështu me radhë. Nëse unë shkoj një query të ri, edhe do me thonë, du me shkru një kod caktum, një po jena në të sërbi.